İstanbul Florence Nightingale Hastanesi'nde medikal onkoloji uzmanı olarak. Profesoresha Doktoresha Tuba Akin, linkologë dhe doktor Sinan Mersen, ekspert i hematologjisë nga Spitali Florence Nightingale të Turqisë, kanë ardhur në Kosovë për një bashkëpunim ku po marrin pjesë në trajnimet që kanë për qëllim të shkëmbejnë përvojat nga rritjet nga ato të fundit sa i përket sëmundjes së kancerit, për të cilën profesori doktor Tuba Teli flet për faktin se tashmë sipas metodave më të reja që aplikohen në spitalet e Turqisë janë nga fjala e fundit e teknologjisë mjekësore. Cerrahi hastaları için yeni cerrahi teknikler gelişmekte. Dolayısıyla Kosova'da da mutlaka sağlık alanında pek çok değişiklik, yenilik olmakta. Ajo potencon se spitali i tyre tashmë kudo vepron dhe kanë arritur rezultate evidente dhe se tani me këto rezultate janë edhe për faktin se bëhen nga përkushtimi pa lodhur për të praktikuar metodat e reja dhe nga kjo pacientët do përfitojnë më së shumti, sepse ata do të marrin shërbime krahas mjeteve dhe pajisjeve që kanë, po ashtu edhe edukimi i stafit përmes shkëmbimit të përvojave. Ky mision është vazhdimsi e bashkëpunimit që ka kontribuar mjaft në shëndetësinë kosovare dhe ajo e Turqisë, kurse ajo me këtë rast jep edhe një mesazh që këto praktika shkëmbimit të jenë në shërbim të pacientëve dhe këto shkëmbim përvoja të bëhen në interes të pacientëve. Şey iyi olur herkes için. Menoj çdo zon njerëz kanë qërim edhe sukses edhe si popull me shëndet. Doktor Sinan Mersen, ekspert i hematologjisë, pasi dha shkurt biografinë e tij me këtë rast derisa ka folur për faktin se sëmundjet e hematologjisë tashmë nga ky spital po trajtohen me sukses të konsideruar. Ai ka akcentuar edhe faktin se tashmë është shtuar edhe turizmi shëndetësor, i cili ka bërë që në Turqi, ku janë spitalet e Florence, të kenë sukses mjaft të mira. Kanser tanılı, işte lösemi lenfoma tanılı hastalar bize daha çok gelmekte. Bir de bununla beraber biz tabii ki de kendi hastanemizde kök hücre nakli de yapmaktayız. Bu kök hücre nakli de tecrübeli merkezlerde yapılması gerekiyor ve bununla ilgili de dünyanın birçok farklı ülkesinden, Kafkaslardan, Avrupa'dan, Asya'dan birçok farklı ülkeden hasta gelmekte. Sepse ata i kryen të gjitha shërbimet e nevojshme që nga transplantet e palcës dhe metodat e tjera. Këto shkëmbime të thanë se janë me shumë interes për pacientët. Sadece kemoterapiyle iyileştirebileceğimiz birçok hastalık için aslında artık yeni hedefe yönelik tedaviler, akıllı ilaç tedavileriyle çok fazla gelişmek bulmakta. CAR-T gibi yeni hücresel tedaviler de gelişmekte ve her geçen gün bu tedavilerle bizim hastalarımızın tedavi şansı artmakta. Hematologjia është tega që në përgjithësi diagnostifikon, trajton dhe monitoron sëmundjet benigje dhe maligne të gjakut. Disa nga sëmundjet e gjakut që ata monitorojnë janë kanceret e gjakut, leukemia, limfoma, mieloma e shumëfisht, sindroma të tjera, sëmundje kronike, hematologjin, gjakderdhjen e ulët dhe e lartë. Ai është menaxhimi i sëmundjeve dhe ofron informacion dhe udhëzim për transmetimin e palcës kockore, për të cilat ai tha se në spitalin e tyre trajtohen me sukses. Geliyor. Bir de bizim hastalarımızın evrelemesi ve derecelendirilmesi biraz onkolojik tümörlerden biraz farklı. O yüzden o konu biraz daha farklı.